Shkurte Feza është njëra nga këngëtarët më të dashura për publikun, ku këngët e saj dëgjohen nga çdo moshë. Së fundmi, ajo ka publikuar disa foto ku shihet bashkë me të bijën Besianën, të cilat shfaqen të jetë të lumtura pranë njëra tjetrës. Këngëtare në çdo dalje televizive ka treguar raportin të jetë të ngushtë me vajzat e saj, ku shprehet se i gjenden pranë në çdo situatë, madje ajo edhe në mbrëmje performancë bashkë me të bijën Gresën. Kujtojmë se Shkurte Feza para disa ditësh performoi në stadiumin e Tiranës e Air Albania, këngën mora fjalë ku shëlqeu me paraqitjen e saj dhe i gjithë stadiumi u ngrit në këmbë.